Jemi të përqendruem gjithëherë në agjerimin e mujt Ramazan. Shumë gëzohemi kur vjen muj Ramazan. Unë i kam që tash i bëj rrafsh 90 vjet. E kur i kom bo 11 vjet, ja kom fillue me agjërue Ramazanin. Do të thotë 80 Ramazana. Kështu të rregullt, mrena çdo 30 vjete shtohet një Ramazan, bëhen ma shumë, kështu që m'bien mua 82 Ramazana. E gjithëherë i kënaqun. Në Ramazan ndryshon ajo aktiviteti jonë, falemi ma shumë, Kuran lexojmë ma shumë, për çdo ditë në Ramazan e dyfishojmë leximin e Kuranit, e dyfishojmë namazin, e dyfishojmë ato marrëdhëniet mes veti, me familje, me të afërmit e me të gjithë nërmjet veti jemi ma të afër edhe ma të gëzuar, ma të kënaqur. Nahnu nakussu alejke ahsanel kasasi bima euhajna ilejke hadhel Kur'ane ve in.